Parfüm som heter nej, homan är Sanjo. Att det är för att jag är på en vekes med tona. Chato de tempora, kusma bygge. Chasa de nabar kakalajin. Let's see you, Jabon. Gruena, ey, ey. Ni mouth sa de vis ya como ni. Kjere, grupi 403 nuk është grup i spotit. Na asnjë spot se kena pas kurit. Kurse spoti është pra ti kur e she, edhe ne nuk koncentrosh mos ka fëndë gjënë shumë. A për gëpëta? Mirë po, trendi është spotit me po. A tje do të takoj, a tje gjithë mund do të jim, andra jonë ku finu. Dhe ju shkapat? Një ka shku një dhe. Dy të kina keq. Keq. Së dhe dëja. Dhe dëja. Dhe dhe dhe. Edhe a i në pëlqen, po ma shumë James Bondi. Edhe numri karakteristik për James Bondin është 007. U kryo a qa këtë.